Historitë e mësuesit. Historitë e mësuesit. Cili solli shpresë përmes jetës dhe veprave të tij. Kush eci mbi tokë si askush tjetër? Kush ndryshoi gjithë rrjedhën e historisë? Një program i Word of God Speak, mundësuar në Shqip nga Radio Emanuel, çdo të shtunë në orën 12 dhe çdo të diel në orën 21. Përjetoni me ne këtë rrugëtim fantastik përmes jetës dhe veprave të mësuesit më të madh të gjitha kohërave, Jezusit. Historitë e mësuesit nga Jonathan Williams. Të dashur miq, jemi rikthyer sërish në studio dhe në këto momente së bashku me mua dhe Kelen është bashkuar i ftuari ditës së sotme, Klajdi Belishta me profesion infermier. Klajdi, mirëserdhe në Muzik Plus, kënaqësi të kemi mes nesh. Mirë se ju gjeta, Kristina, faleminderit dhe urime për misionin. Faleminderit edhe për ftesën. Uroj të keni një sukses edhe në punën tuaj. Ju falenderoj edhe për ditën tonë ndërkombëtare që ne kemi. 12 maj pra është një nga ditët ndërkombëtare të infermierëve. Dhe ju falenderoj që bëni një emision ose i kushtojni një hapësirë të shkurtër në lidhje me këtë profesion. Patjetër, kënaqësi që në ditën e sotme të ndalemi edhe tek ngjarja që do të shënohet nesër në kalendarin historik si dita ndërkombëtare e infermierëve, por për shkak të angazhimeve sot kemi vendosur për zhvilluar intervistën së bashku dhe së pari për gjithë ata që janë duke na ndjekur. A mund të na zbulosh pak më tepër rreth vetes, edhe pse jo, kur ka qenë piktakimi jot i parë me figurën e infermierit? Patjetër, dashur, në lidhje me këtë piktakimin e parë, pra, jam edhe infermier te fakultete pavionin neurologjist Spitali Rajonal Korç, por mbuloj edhe pjesën akademike. Jam pedagog jashtë në fakultetin infermerisë dhe trajnues nga Ministria e Shëndetësisë për pjesën e akreditimit në pjesën e infermierëve, mjekëve dhe stomatologëve. Por piktakimi i parë ndoshta s'ka qenë një projektim për të bërë pra infermier, por ka lindur gjatë rrugës. Dhe e rëndësishme është kur kemi kontaktuar, sidomos për të afërmit që kemi shoqëruar në spital ose personat e tjerë të cilat mund të kenë pasur një nevojë shëndetësore, dhe jemi takuar me një personel shëndetësor, siç mund të jetë infermier ose mjek në spital, thjesht lidh ajo nevoja ose ajo frika që do të më shpoj ose do të kem një dhimbje të vogël kur të kem kontakt parë me atë. Por ndërkohë, duke u futur në pjesën e brendshme të profesionit, zbulon që ka ndryshime shumë herë më të mëdha se sa një shpim ose sa një procedurë ose sa diçka që mund të bëhet në lidhje me organizmin, por ka gjithmonë më shumë ose gjithmonë më çdo ditë më shumë mëson në lidhje edhe me njerëzit, por edhe me profesionin, sepse është një nga elementet kryesor, pra që është kontakti i parë i një personi të smur që mund të vijë në spital ose mund të kemi edhe në qoftë edhe në shtëpi, që kohët e fundit po përhapet. Komunikon së pari me infermierin mbi shqetësimin që ka dhe më pas. Dhe vetë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, pra që është institucioni më i madh që ne qoftë edhe nga kushtimet shkencore, e konsideron profesionin e infermierit si halka kryesore mes pacientit dhe personit më të lartë ose që është mjeku ose mjekët specialist. Por në një moment të caktuar, besoj kur ke qenë maturant, ke qenë përballë asaj zgjidhjes së profesionit dhe pse ishte pikërisht infermeria midis shumë të tjerave që ndoshta mund të kisha zgjedhur dhe si ka ecur kariera disa vjeçare tashmë në këtë profesion? Po, Kristina, nuk ishte se duke qenë se në fund të maturës nuk mund të largohesha dot, qoftë jashtë shtetit ose qoftë edhe jashtë rrethit, për shkak të angazhimeve që kisha dhe për shkak të disa nismave që kisha ndërmarr, dhe në momentin që mund të ikja, domethënë mund të dëmtoheshin ose mund të shkatroheshin me ato arsye që unë kisha. Dhe për këtë arsye në morinë e lëndëve shkencore, siç mund të ishte matematika ose fizika ose menaxhimi biznesi, pra më tepër nuk kisha tek lëndë shkencore, dhe më tepër isha tek zonat më sociale ose tek profesionet cilat mund të ishin në kontakt me njerëzit. Dhe zgjodha infermierin si nga fushat më të rëndësishme, qoftë edhe për të shërbyer edhe familjes sime, por edhe për të qenë dikush që mund të kishte nevojë për dikë, ose për të pasur një ndikim më të madh, qoftë edhe tek njerëzit, por qoftë edhe për të erdhur në ndihmë njerëzve. Pra kam parë më tepër me synimin e humanitetit, dhe me pjesën e ndikimit që mund të kem për të përmirësuar ose të paktën për të lehtësuar dhimbjet një personi. Dhe më besoni që nuk ka gjë më të bukur ose nuk ka gjë që të cilat e kanë dorë që sa ti shërosh një dhimbje pacientit ose të ta lehtësosh nga një sëmundje ose ta lehtësosh nga një simptom ose nga një shqetësim që ai mund të ketë. Sepse kënaqësia më e madhe e jona, edhe pse ne kemi punën tonë me urgjenca ose kemi punën tonë me pra me dhimbje ose me lot, që të cilat nuk janë lot gëzimi, por janë lot dhimbje, që nga humbja e një të afërm ose nga problemet që mund të ketë një pacient,
Kënaqësia më e madhe punëson pra është të i lehtësojmë dhimbjen ose kur pacienti del i shëruar ose kur na falenderon kur ikën nga spitali. Kjo është pra një nga ato mirësitë më të mëdha që ne kemi çdo ditë. Zakonisht kam dëgjuar nga shumë persona që janë pjesë e shëndetësisë që thonë nuk është se e humbasim atë ndjeshmërinë ndaj pacientëve, por duket sikur me kalimin e viteve dhe me krimin e eksperiencës e humbasim atë ndjeshmërinë ndaj një problemi. Është e vërtet, ka ndodhur me ty? Kjo është shumë e vërtet dhe njerëzit na bëjnë si të pandijshëm, Kristina, disa herë, sepse në momentin që mund të kemi, edhe pse mund të kemi fatalitete në spital, pacienti mund të jetë gjendje shumë e rëndë, ose mund të rëndohet edhe gjatë shtrimit në spital, dhe mund pacienti mund të ndrojë jetë në spital. Dhe kjo është shumë dikuse në herët e para që cilat mund ndodhi, si dhe mos ku ndodh, në që se e marim një personel mjekësor që del nga bankat e shkollës dhe hyn në spital dhe ditë e para ti ndeshet me një humbje jete, kjo është vërtet ndikuese dhe kjo mund ndikoj edhe në anën psikologjike por edhe në anën mendore të personelit mjekësor. Por në momentin që kjo përsëritet dhe ripërsëritet shumë herë, sa mund të shkojë edhe me vite me eksperjenca, kjo nuk e se bën personelin shëndetësor të pandijshëm, por kjo merret më tepër si pjesë e punës. Sepse ose merret më tepër si ritual ose si ritëm i zakonshëm i një personeli mjekësor në një ditë caktuar ose në një ditë pune. Sepse ditët tona, pra siç e thash, mund të jenë me ditë kënaqësie kur personeli kënaqet kur del një person ose del një pacient nga dhoma e spitalit ose nga shtrati ngrihet dhe ikën ose deli buzëqeshur, por nga ana tjetër ndeshemi edhe me pjesën e fatalitetit ose me pjesën e rëndësisë, ose qoftë edhe me transportin në shërbimet më specializuara siç është QSUT-ja në Tiranë ose qoftë edhe jashtë shtetit për të marrë një specializim më të lartë, dhe këto në ditën e punës pra ne ndeshemi me dy anët. Por kjo nuk na bën ne të pandijshëm, por na bën gjithmonë më të fort për të ecur dhe për ta përballuar gjendjen, sepse e rëndësishme është dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë jep rekomandimin që i pari që duhet të mbrohet në rast të një trajtimi është personeli shëndetësor dhe më pas duhet të jetë pacienti, sepse pa personel shëndetësor nuk mund të kemi trajtimin e një personi ose nuk mund të kemi dot shërimin e një pacienti. Dhe për këtë arsye kjo nuk na bën të pandijshëm, pra qoftë edhe humbja e pacientit, por qoftë edhe gëzimi që ai ndjen, ne nuk na bën të pandijshëm kjo, por na bën më të fortë për të ta përballuar dhe më tepër është ritmi i punës ose është rituali që ne ecim. Pa është pjesë e punës son, si humbja ashtu edhe përmirësimi i gjendjes. Janë të dy anët e monedhës. Janë të dy anët e monedhës, por theksojmë që humbjet janë më të ndijshme në herët e para, më pas bëhen pjesë e punës dhe nuk na ndikojnë pra tek ana shëndetësore. Ne do të vazhdojmë bisedën tonë në studio për zbuluar patjetër më shumë edhe për të folur për të ndalur edhe tek një ndër fenomenet më të fundit, viteve të fundit, të studiosh për infermieri si një mënyrë apo pasaport për të larguar dhe për të zhvilluar karrierën tek vendet evropiane. Të gjitha këto do t'i prezantojmë së bashku me Klajdin në ditën e sotme, por pa humbur kohën ndjekim këngën Kam për zemër nga Ana Burgjokaj. Fing moskis e më ket pra kur të bëshoj me vru për mbytja dora i me tja të mban unë të dua kam për zemër së të brakti se je i qmuar të kam thi Nuk do digjesh, do lëndohesh, kur rëste i e flakon zjari, do të jem gjimon pra anteje, jam shliru e si shpëtim tari. Unë të dua, kam për zemër, së të brakti se je. Come
Të vërtetës. Të përhapim ungjillin e Krishtit kudo në botë. Ky është programi Zëri së Vërtetës. Zëri së Vërtetës. Shpëtimi, Kaini dhe Abeli. Ju falenderoj shumë që jeni bashkuar me mua sot në transmetimin e programit Zëri së Vërtetës. Unë jam Joe Holmes, folësi juaj i rregullt, dhe është me të vërtet kënaqësia ime t'ju përcjell fjalën e Perëndisë së gjallë dhe ungjillin e birit të Perëndisë, Zotit Jezu Krisht. Ai është i vetmi shpëtimtar për të cilin Perëndia na ka treguar në fjalën e tij. Nuk ka asnjë emër tjetër në qiell që u është dhënë njerëzve me anë të cilit ne duhet të shpëtohemi. Testamenti i Vjetër në Biblën tuaj na është dhënë për të na treguar për ardhjën e Jezusit, Mesisë së Izraelit, shpëtimtarit të botës. Sot dua ta çoj vëmendjen tuaj në ditët më të hershme të krijimit. Ishin dy të rinj që kishin lindur në familjen e Adamit dhe Evës pas rënjes. Emrat e tyre ishin Kain dhe Abel. Unë dua që ne të shohim për disa minuta se si Zoti, edhe në atë kohë të hershme, mira vjet përpara se Jezusi të vinte, ishte duke pikturuar një tablo, duke na dhënë atë që Bibla e quan një hije të asaj që do të vinte. Doktrina e shpëtimit tregohet shumë qartë në atë se çfarë ndodhi me këta dy të rinj. Bibla nuk na tregon se si ata mësuan se duhet të adhuronin Perëndin, por me kalimin e kohës, ata shkuan me guxim përpara Perëndisë. Dhe një prej tyre me emrin Kain, çoi veprat e duarve të tij. Me sa duket, ai çoi prodhimet që kishte prodhuar nga punimi i tokës dhe ja ofroi ato Zotit. I riu tjetër nuk e çoi këtë lloj oferte, ai çoi një qengj. Qengji u therr dhe gjaku u derdh. Kjo gjë ishte një simbolik dhe pamje e shpëtimit që duhet të përmbushej mira vjet më vonë, kur Jezusi u varr në kryshin e Kalvarit, në qytetin e Jeruzalemit. Kjo pamje na jep atë që duhet të dim për shpëtimin që Perëndia na ka siguruar nëpërmjet birit të tij. Kafsha që Abeli çoi tek Perëndia nuk kishte fuqi për të hequr mëkatin. Megjithatë, përmes ofertës së tij, Abeli shprehu besimin e tij në Mesian që do të vinte mira vjet në të ardhmen, sepse Perëndia ja kishte zbuluar atë në një farë mënyrë. Kaini shkoi para Zotit me veprat e duarve të tij, ato që kishte prodhuar. Ato mund të kenë frutat dhe perimet më të mira që kanë ekzistuar ndonjëherë, por kjo nuk ishte ajo që kërkonte Zoti. Abeli nga ana tjetër pati zbulesën që të shkonte para Zotit dhe të çonte një sakrificë të përgjakshme që Perëndia e pranonte. Ne lexojmë në librin e Hebrejve se Perëndia e pranoi ofertën e Abelit, por ai e refuzoi ofertën e Kainit. Pse e pranoi Perëndia ofertën e Abelit? Kjo ndodhi sepse kjo ofertë kishte elementët që Perëndia dëshironte që të kishte një ofertë. Kjo ofertë pasqyronte ardhjën e Jezusit mira vjet në të ardhmen. Perëndia në një nga librat e hershëm të Dhjatës së Vjetër ka thënë: "Sepse jeta e mishit është në gjak, prandaj ju kam urdhëruar ta vini mbi altar për të bërë shlyerjen për jetën tuaj, sepse është gjaku që bën shlyerjen e fajit për jetën." Njerëzit kanë nxjerrë teori të ndryshme gjatë shekujve, ka pasur shembuj të panumur të asaj që njerëzit mendojnë se duhet të bëjnë për të kënaqur Zotin. Disa njerëz mbështeten në veprat e tyre të mira, bamirësia e tyre, fakti që ju dhurojnë të varfërve, fakti që janë të mirë dhe bujar me komshinët e tyre. Të gjitha këto gjëra janë të mrekullueshme dhe tingëllojnë mirë për veshin e mishit. Megjithatë, ka diçka të gabuar me këtë lloj mendimi. Ky lloj mendimi nuk përputhet me atë që thot Zoti. Perëndia thot se nuk shfaqsohemi nga veprat e drejtësisë që ne kemi bërë, por për shkak të hirit të tij, ai na shpëtoi.
Perëndia tregoi se Abeli nëpërmjet asaj sakrifice kishte kuptuar se çfarë sjell hiri i Perëndis në lidhje me çështjen e shpëtimit. Për këtë gjë duhej një sakrifice bërë me gjak për t'i pëlqyer Perëndis. Çfarë lidhje ka kjo me dhjatën e re? Bibla thot se Zoti Jezus jetoi një jetë të përsosur dhe ai ishte qengji i Perëndis. Gjon Pakzori e prezantoi atë një ditë në brigjet e lumit Jordan duke thënë: "Ja, qengji i Perëndis që largon mëkatet e botës." Pra, Jezusi ishte me të vërtet qengji i përsosur, ai që kishte lindur nga një virgjëresh, pa mëkat në lindjen e tij, pa mëkat në jetën e tij. Askush nuk mund të ngrinte kurrë një akuzë kundër tij. Gjithçka që ai bëri ishte perfeksion. Bibla thotë se ai bënte gjithmonë ato gjëra që i pëlqenin Atit të tij qiellor. Faleminderit Zotit që kur shkoi në kalvar, kur e kryqëzuan, ata kryqëzuan ofertën e Zotit, qengjin e Perëndis, shpëtimtarin ton. Atje në kryq ai vuajti siç nuk ka vuajtur asnjë njeri. Në fakt ai shkoi në ferë gjatë asaj periudhe të erë ndërsa ishte i varur në kryq. Fryma e tij shkoi në ferë dhe ai vuajti dhimbjet e ferit për ne. E megjithatë kur errësira ra, ai mund të thoshte: "At, në duart e tua po dorëzoj frymën tim." U krye. Ajo që Perëndia kishte kërkuar u përmbusha atë ditë në kalvar dhe ajo u realizua nga vuajtja e qengjit të Perëndis në vendin ton, nëpërmjet derdhjes së gjakut të tij të çmuar. Askush nuk kishte gjak si Jezusi, ai kishte gjak të çmuar. Gjaku ynë është i ndotur me mëkat. E gjithë raca njerëzore, çdo person ka një natyrë mëkatare dhe gjak mëkatar. Ne nuk mund t'i afrohemi Perëndis vet, por Jezusi ka gjak të përsosur dhe ai e derdhi atë për ne. Më pas Bibla thot se ai e çoi gjakun e tij në vendet qiellore, duke e vendosur atë mbi fronin e mëshirës së Perëndis, për të marrë për ne shpengimin e përjetshëm. Fjala shpengim është një fjalë mrekullueshme që do të thotë se ai na bleu dhe na bleu nga tregu i skllevërve të mëkatit dhe na bëri të lirë. Kjo garanton se nuk do të ekspozohemi më kurrë për shitje. Kjo pamje e sakrificës së dy të rinjve ishte një pamje e shpëtimit që do të vinte. Abeli nuk duhej të bënte asgjë, ai nuk duhej të bënte vepra të mira. Gjithçka që duhej të bënte ishte të bënte sakrificën e duhur. Kështu duhet të bëni edhe ju sot. Zoti nuk po kërkon përpjekjet tuaja, ai nuk po kërkon parat tuaja, ai nuk po kërkon asgjë që ti mund t'i ofrosh. Ajo që ofron ai ka rëndësi, sepse ai dha gjakun e Jezusit për ju dhe për mua. Tani a i qëndron me një dorë të shtrirë që përmban drejtësinë dhe jetën e përjetshme, duke u ofruar ju. Vetë Zoti Jezus tha: "E jani tek unë, ju të gjithë të munduar dhe të rënduar, dhe unë do t'ju jap shplodhje." Kjo është ajo që i duhet botës sot. Ne kemi nevojë për shplodhje. Bota është plot mëkat, pa udhësi dhe mosbesim. Ungjilli i Krishtit qëndron si një fanar, si drita e ungjillit të lavdishëm të tij. Lajmi i mirë i veprës që ai bëri për ju shkëlqen sot në errësirë. Nëse besoni tek ai, ai do t'ju shpëtoj. Ai ka shpëtuar të gjithë ata që kanë besuar tek ai. Çfarë do të thotë ti je i shpëtuar? Do të thotë që ju keni jetë të përjetshme dhe jo jetën që keni sot dhe umni nesër. Jeta e përjetshme është nga dora e Zotit. Ajo është e mirë për kohën dhe për jetësinë. Ajo është dhurata e tij për ju. Mos e refuzoni, mos e ignoroni. Thjesht shkoni tek ai si një fëmijë i vogël duke besuar fjalën që Zoti ju tha përmes këtij mesazhi, që predikon besimin tek Zoti Jezu Krisht. Besoni tek Zoti Jezu Krisht dhe do të shpëtoheni. Keni dëgjuar programin Zëri së Vërtetës. Zëri së Vërtetës i është përkushtuar Ungjillit Jezus Krishtit, Biri të Perëndis. Këtë program e mundëson Voice of Truth Ministries International. Për të treguar nëse ky program ka ndikuar në jetën tuaj, mund të na shkruani në radioemanuel@gmail.com. Ju mund të vizitoni edhe faqen tonë të internetit emanuelradio.net. Folës i këtij programi ka qenë Joe Holmes. Ju ftojmë të na ndiqni në programe të tjera. Music Plus. Music Plus. Qëndroni aty ku muzika miksohet me jetën. Rikthehemi sërish në studio, kemi ndjekur shkurtimisht programin Zëri së Vërtetës në valët e Radio Manuel, i cili vjen përgjat një pauze çdo të njëjtë në Music Plus dhe vazhdojmë të jemi në ditën e sotme me Klajdi Belishta në profesion infermier edhe në kuadër të ditës të infermierëve kushtuar në 12 maj, ne sot jemi duke zhvilluar së bashku një intervistë. Klajdi, mund të na tregosh pak se si është një ditë e jotja, por edhe kolegëve të tu përgjatë një tetorar shqipune? Patjetër, Kristina. Pra, ajo që ndryshe nga profesionet e tjera, si që mund tjetë mësuesia ose profesion tjetër, ne nuk e dim se që nga prejtë në pjesën e spitalit. Në që ose një mësuesi ose një profesion tjetër e di që do shkoj dhe do të bëj një
një punë të përcaktuar ose do të shkojë dhe do të bëjë atë planin e tij të punës, kurse mjekët janë ose infermierët pa ose profesionistë shëndetësorë në përgjithësi, është një profesion që nuk e di planin e tij të punës. Thjesht e di që po shkon në punë. E di që po shkon në punë, por nuk e di se sa pacient do ket ose sa raste do ket ose çfarë çrregullimes mund t'i bëjnë ose komplikacionesh mund t'i bëjnë pacientët, por e rëndësishme është që në 8 orë punë që ne kemi, edhe pse mund ta themi me sinqeritet se kemi gjithmonë ditë ngarkuara ose ditë cilat nuk mund të marrim dot frym, por ka edhe ditë cilat mund të jenë më të qeta kur pacientët nuk kanë probleme, janë gjendje e qetë, por ditë të tjera ose ditë cilat mund të jenë të ngarkuara ka plot, sidomos në ditët e fundit, sidomos në vitet e fundit, me këto smundje që po shtohen gjithmonë më shumë, pra po rritet numri i personave të cilat janë të prekur ose personave të cilat kanë komplikacione. Personat të cilat mund të vinë në një repart të caktuar, pra mund të kenë një smundje që mund të trajtohen, por nga ana tjetër mund të mbartin një sër ose një mori smundjesh të tjera. Për shembull, pacienti mund të jetë me diabet dhe vjen trajtohet me diabet, por ndërkohë mund të ketë problemet e veshkave ose problemet e stomakut ose problemet e zorëve të hollë të trash, dhe ndërkohë që bëhet trajtimi për një smundje, pacienti bëhet një pacient polivalent sepse kërkon të trajtohet nga shumë smundje në një pavion të caktuar. Prandaj edhe numri i komplikacioneve sa vjen dhe rritet dhe numri i shqetësimeve që pacienti paraqet vjen janë të shumta për shkak se ai trajtohet nga një smundje, por ndërkohë që ka edhe probleme të tjera. Prandaj që në një 8 orash, pra është mund të kemi turne sepse ne kemi të organizuara pra punën i parë, i dytë, i tretë, pra në 24 orë ne jemi në spital, po në shërbim, dhe prandaj që pjesa e shpërndarjes ose pjesa e ditës punës është e tillë që ne shkojmë, por fillojmë punën, pra në procedurën e dim, por nuk dim se çfarë pacient kemi, nuk dim se çfarë raste do të vinë, ose nuk vin se si pacienti mund të ecë gjatë një turni. Ju ku jeni, në cilin pavion? Unë jam në pavionin e neurologjisë, pra Spitalin Rinal i Korçës. Dhe aty trajtohen persona të cilat janë pra me ne i quajmë aksident cerebrovaskular, por në gjuhën e popullit pra është kjo i goditi, po, ose ka goditur. Pra që janë paralizat ose janë persona të cilat nga një tensioni pa trajtuar ose nga një problemet me tensionet arterial që ne kemi më të shpeshta, vinë dhe bllokohen duke bërë paraliza. Duke bërë paraliza të dorës, këmbës, të dy duarve, të dy këmbëve, dhe japim probleme të cilat mund të lidhen me gëlltitjen, me të folurin, me lëvizjen, me deficitet nga të gjitha anësit, dhe këtu ne bëjmë një improvizim se si mund të trajtojmë pacientin në momentin që ai nuk mund të lëvizë, ose në momentin që nuk mund të gëlltitet, ose në momentin që mund të flasë, ose nuk mund të ecë, ose edhe nuk mund të urinojë, ose nuk mund të dalë të jashtë. Pra gjitha këto ne i trajtojmë dhe bëjmë një trajtim simptomatik. Dhe ndërkohë pacienti përmirësohet me kohën ose i duhet një kohë më gjatë për të përmirësuar. Gledi na prezantove pak më parë një ndërkënaqësit patjetër t'ju shërbesh pacientëve dhe nga ana tjetër të marrësh një feedback pozitiv, që ata të shërohen edhe gjithçka të shkojë mirë. Kjo është një nga kënaqësitë e punës suaj, por mund të na tregosh më tepër rreth tyre dhe nga ana tjetër cilat janë disa prej sfidave? Dim nuk është e lehtë. Ashtu është, është shumë e vërtetë. Ne në spital, edhe pse synimin ose objektivi kryesor joni, qëllimi kryesor është trajtimi pacientëve, por edhe përmirësimi gjendjes së tyre, e rëndësishme është që përballemi edhe me sfida. Dhe një nga sfidat më mëdha është mungesa e pajisjeve ose mungesa e elementeve të trajtues të pacientit. Ndërkohë flas për pavionin tim, pra pavionin neurologjisë, edhe pse është një pavion i vështirë, ku pacienti mund të shkojë edhe në oksigjen, pacienti mund të shkojë edhe në reanimacion për shkak të gjendjes së rënduar ose edhe në operacion të kokës për shkak të hemoragjisë që mund të ketë në kokë. Përsëri përballemi pra me një vështirësi të pajisjeve, pra aktën të monitorëve ose të paktën të monitorimit të pacientit 24 orë ose të paktën të suportit me oksigjen të pacientit në çdo dhomë ose në çdo kokë krevati ose të paktën edhe me një burim aspiratori ose me një pajisje që do t'i shërbej pacientit për të bërë të mundur pra mundësinë ose improvisimin e nevojave të tij ose për të bërë të mundur atë plotësim të nevojave që pacienti ka tashmë të munguara, dhe ose qoftë paktën një pajisje ngritëse ose të një mikrovinci që ne i themi për të transportuar pacientin në tualet ose për ta larë atë. Pra në pavionin ton pra ka mungesë të paktën një dushi. Pacienti mund të rrijë në pavionin ton 2 javë, 3 javë, por pa u larë. Higjiena mund të bëhet parciale,
ose gjena në shtrat, por sado që të bëhet pastrimi i pacientit në shtrat, përsëri nuk e zvendëson dot larjen totale të pacientit, ose të paktën pjesa e pajisjeve monitoruese. Ne shpesh e improvizojmë atë me imat e tensioni, për shembull rastet e rënda që mund të na vinë, e improvizojmë atë me imat e tensioni me manshetë. Ndërkohë që monitorimi i pacientit vazhdueshëm na jep informacion shumë herë më të madh, sepse luhatja e tensionit arterial pra mund të jetë me minuta ose mund të jetë çdo 10 minuta ose çdo gjysmore. Ndërkohë që ne kemi edhe pacientë të tjerë nuk mund të rrim dot vetëm tek koka e një pacienti. Për këtë arsye monitorimi me monitor të posaçëm na lehtëson goxha punën, por në mungesë të tyre kemi sfidën e mungesës pajisjeve, ose qoftë edhe monitorimin e oksigjenoterapisë të pacientit, mungesa burimeve të oksigjenit. Pra, të gjitha këto janë sfidë për ne, që të cilat edhe pse mund të improvizojmë, përsëri nuk na japin kënaqësinë e dhënies së shërbimit siç duhet tek pacienti. Dhe kjo bën që eficienca ose edhe cilësia e shërbimit të bjerë. Edhe pse nuk na vjen mirë për këtë, sepse në qofse do të kishim pajisjet e nevojshme për të trajtuar pacientet, lodhja jonë do të ishte me vogël, por shërbimi do të ishte më i lartë. Kjo është realiteti, sepse ne mund të themi fjalë shumë bukura këtu, por në momentin që shkojmë kudo, ku kemi nevojë për një shërbim mjekësor, të paktën edhe këtu në qytetin e Korçës, të gjithë kemi hasur një lloj shqetësimi problematike në aspektet që ti prezantove. Po, nuk është se ne duam të bëjmë ose të krijojmë atë pjesën e keqe ose fjalën e keqe për spitalet tona, por themi një realitet që ne tashmë kemi prekur, po e prekim e shikojmë, dhe nuk është e nevojshme që ne të bëjmë reklam shumë të madhe që po bëhet diçka shumë e madhe. Normalisht është bërë një ndryshim i mirë në spitale, për shkak duhet ta referoj këtu edhe pjesën e skanerit dhe rezonancës që ka erdhur në qytetin e Korçës, që ka munguar prej vitesh. Rezonanca pra qytetarët e Korçës, qoftë edhe qarku, pra i duhet për një rezonancë shkonte në Elbasan ose në Tiranë, dhe plus shpenzimeve, plus edhe kohës, plus edhe kostos, edhe dhimbjeve që mund të kishte gjatë transportit, kurse tashmë rezonanca është në qytetin e Korçës dhe shumë e mirë, është viteve të fundit që jep një ekzaminim shumë të mirë pacientit, por ndërkohë duhet plotësuar dhe ka nevojë akoma për pajisje të tjera, për pajisje të kohëve të fundit, të cilat do të na mundsojnë ne që të jemi më pranë pacientit dhe të rritësim cilësinë e shërbimit pa për pacientit që ka nevojë për shtrimet në spital. Po, përveç ati shërbimet që ju mund t'i falni një pacienti, cilat janë ato kënaqësit e tjera që gjeni gjatë orarit të punës? Po, edhe pse, si që thash, Kristina, që ne kemi një pavion pak të vështirë që lidhet edhe me dhime shumë të mëdha, dhe gjatë periudhës Covidit, një autor praj, dhe nuk e kam përshtatur kur atë fjalë që ai kishte thënë, dhe tha, nuk ka mure që kanë dëgjuar dua ose lutje më të mëdha, se sa lutjet e muret e spitalit. Pra, muret e xhamisë, të kishave, të tempujve mund të kenë një ritual caktuar të ditës ose mund të kenë një fragment, një segment kohë, kurse spitalet, muret e tyre dëgjojnë lutje çdo vazhdimisht 24 orë. Dhe pjesa e kënaqësisë që ne kemi është lidhja e personelit me familjarët, qoftë edhe me pacientin. Dhe në momentin që pacienti ka besueshmëri tek personeli mjekësor, kjo është një nga kënaqësitë më të mëdha që ne përjetojmë, sepse në momentin që pacienti nuk të beson, ose nuk të beson shëndetin e tij, ose nuk të beson qoftë edhe një fjalë, ose qoftë edhe një këshillim që mund t'i japësh, pra kjo është një negativitet për ne, dhe elementi më i mirë që ne kënaqemi pra është ecuria e mirë e pacientit. Pra nëse ka besim së pari, mendoj që është hapi i parë drejt suksesit edhe shërbimit siç duhet. Hapi i parë, dhe në momentin që pacienti të beson, nxitesh akoma më tepër për të shërbyer akoma më mirë, jo sepse pacienti që mund të refuzojë diçka nuk i shërben, por kënaqësia e shërbimit rritet tek personat që besojnë më tepër. Besoj që është e vështirë puna me njerëz, sepse përveç problematikave shëndetësore shfaqen edhe karaktere ose mënyra të ndryshme komunikimi me njerëzit dhe pacientëve. Më tepër tek pavioni jo, problemi është me familjarët. Patjetër. Sepse jo. Ata ndodhen edhe në një situatë të rënduar. Ndodhen në një situatë të rënduar, por në shumicën e rasteve informacionet që na japin janë shumë herë më ndryshe se sa janë realitet. Sepse nga e bëjnë me vedi këtë gjë. Pa vedi, jo.
ja e bën pa vetë thjesht nga stresi ose thjesht nga kjo ndikimi ose nga presioni që kanë për ta shëruar familjarën e tyre dhe e kanë këtë ndikimi që ja sa erdhëm kemi shumë vit shumë kohë që po rrim në urgjencë ndërkohë që mund të kenë një orë ose një orë gjysmë dhe po bëjmë tërë ditën në urgjencë. Edhe besoj që unë për shembull kam dëgjuar edhe raste kur kam qenë aty tankesave dhe të drejtë për drejtë aty një formë të shprehurit të shumë agresive, do të thoja unë. Edhe besoj që kjo ju demotivon në punën tuaj dhe në mënyrën se si lideni me pacientët. Patjetër, është pjesa që marrëdhënia më e mirë që duhet krijohet është familjar personalisht shëndetësor për shërbim të pacientit, sepse qëllimi kryesor pra i ardhjes tyre është pacienti. Dhe në momentin që ne mbajmë distancë ose krijojmë ato konfliktet e para mes njëri tjetrit, atëherë dëmtimi më i madh nuk do të na ndodhë as mua as familjarit, por do të ndodhë pacientit. Dhe për këtë arsye, meqenëse qëllimi kryesor pra është trajtimi i pacientëve, e rëndësishme është bashkëpunimi mes familjarëve dhe personelit shëndetësor, sepse nuk do të ketë asnjë gjë negative, por pritet gjithmonë gjëra pozitive nga ky bashkëpunim ose nga kjo mirësjellje. Pas pak ne do të rikthehemi në studio për të orientuar bisedën tonë tek trendi i largimit të infermierëve, por në këtë moment e ndjekim një tjetër këngë. Vjen kënga Më shumë dashuri nga Kisha Ungjëllore Libonik Maliq. Më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej teje në jetën time. Jezu, më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej teje në jetën time. Do të ta dhuroj me gjithë zemrën time, do të ta dhuroj me gjithë shpirtin tim, do të ta dhuroj me gjithë forcën time, se ti je Zoti, je Zoti, ti je Zoti. Më shumë prej teje në jetën time.
Klajdi Nation duke diskutuar pak edhe jashtë mikrofonit dhe vitet e fundit ka shpërthyer ky trendi i largimit infermierëve jashtë vendit, filloi me Italinë, tani janë ndyndur të gjithë në Gjermani. Në këndvështrimin tënd, pse po ndodh ky fenomen edhe cila do të jenë pasojat e tij në termë afatgjat për vendin tonë? Ju falenderoj Kristina dhe Kela për pyetjen, sepse është një vërtet një çështje që dushë prej kurs, sidomos në ditën ndërkombëtare të infermierëve. Është një nga trendet dhe ju falenderoj që e keni quajtur pasaport, sepse vërtet në realitet pra është një pasaport dhe çdo person ose çdo person shëndetësor shikon atë si një mënyrë trampoline për të kaluar ose për të ikur nga Shqipëria. Është një trend i ri që po vjen dhe sa më shumë po shtohet dhe sa më shumë po hapen kompani për rekrutimin dhe sa më shumë për dërgimin e infermierëve jashtë. Po të shikojmë në fillimet e ikjeve ishte vetëm një kompani për rekrutimin e infermierëve në Gjermani, kurse tani me dinin tim janë 4-5, të cilat këto kompani janë hapur sepse ka nevoja dhe ka mungesë dhe ande, por edhe këtu ka kërkesa shumë të larta dhe nuk i përballon vetëm një kompani, dhe për këtë arsye është parë e nevojshme dhe vet interesat e tyre kanë bërë që të hapen edhe kompani të tjera për rekrutimin e infermierëve. Asaj që po flisin edhe bashkë Kristina, është një keqardhje, sidomos për mua personalisht, pa është një keqardhje shumë e madhe, sepse nuk po kemi më shok tanë ose personel shëndetësor që kemi pasur shok dhe kemi mbaruar në një bres, dhe atë që folëm para dy javësh nga spitali i kemi 5 shok të mi njërshe, 5 shok e frikshme, e vërtet, dhe jam dirë shumë keq, dhe sepse ishin shok cilat ne shpenzonim kohë bashk ose qoftë edhe për një kafe bashk ose qoftë dhe problemet që ne kishim pra i adresonim në aspektin e profesionit, pra i drejtoheshim njëri tjetrit, por qoftë edhe në pjesën e shoqërisë. Dhe sot pra un kam një mungesë shumë të madhe të shokëve të mi ose qoftë edhe të kolegëve, sepse janë ikur, pra siç thash, vetëm në 2 javë ikin 5 persona, është edhe pak e dhimbshme, por edhe alarmante, sepse po ta shikosh në spital, qoftë ne po marrim shembull qytetin ton, pra nuk kam më personel shëndetësor që mund të kenë 25-35 grup mosha, sepse gjithë këta kanë ikur në Gjermani, por i shikojnë ose të rinj fare që sapo kanë dalë nga bankat e shkollës, që kanë mbaruar një master. Shumë gjas do të ikin. Po, që kanë procedurat e kalimit ose procedurat e plotësimit të dokumentave dhe do të ikin ata, dhe shikon më tepër personel mjekësor, cilat janë të grup moshës së thyer, 45 deri në daljen pension. Okay. Dhe mendoj që edhe këta personel, nëse unë i kam pyetur personalisht, a ke dëshirë të ikësh? Me 90% rasteve kanë dashur të ikin. Po pse? Atë që unë kam vendosur Kela është mungesa e vlerësimit. Mungesa e vlerësimit dhe prania e burokracisë. Për mendimin tim, këto janë dy elementet kryesorë, cilat i detyrojnë më tepër, jo se ne duam të ikim, por na detyrojnë më tepër që ne të lejmë vendin tonë dhe të ikim në një vend tjetër. Mungesa e vlerësimit është atë që ne folëm, pjesa e pagesës, paga që ne e kemi, është e pamjaftueshme për të plotësuar nevojat që ne kemi. Besoj që duhet të jetë shumë afër minimales. Bravo. Edhe jo vetëm nevojat, po është kjo që ti po thua, është një punë që duhet vlerësuar, keni shumë përgjegjësi në atë që ju bëni. Keni bëni me jetën e njerëzve. Po, Kela, dhe në krahasimet me profesionet e tjera ne diferencohemi shumë pak. Dhe në momentin që ne diferencohemi me një profesion që nuk ka përgjegjësi dhe qëndron për shembull në një turn natë ose në një turn që ne e kemi turnin e tretë, ne qëndrojmë dhe kemi përsipër përgjegjësinë e 15 personave ose 13-20 personave, nuk ka rëndësi, por qoftë edhe një personi, nëse ne kemi përgjegjësinë për një person, për shëndetin e tij, profesioni tjetër nuk ka përgjegjësi as pak, madje edhe më të fletë gjatë natës. Dhe për këtë arsye, vlerësimi tjetë i njëjtë, kjo është një nga pikat që na detyrojnë të ikim. Është shumë dekurajuese. Dekurajuese dhe demotivuese. Demotivuese sepse bën krahasimin me personin tjetër, ndërkohë që po thua po kaloj edhe unë te i profesion dhe s'kam as përgjegjësi asgjë dhe nuk më duhet që të bëj të këtë përgjegjësi mbi vete. Ose edhe pjesa e burokracisë, pjesa e stimulimit. Un jam trajnues vetë dhe trajnoj pjesën e personelit shëndetësor, qoftë në Korçë ose qoftë edhe në qytete të tjera, në Vlorë, Shkodër, kudo që ne shkojmë në gjithë Shqipërinë. Dhe atë që ne e bëjmë me shumë kënaqësi ose me shumë pasion. Por personi që merr trajnimin nuk vlerësohet vërtet në vendet e jashtme ose aty ku ne shkojmë. Vërtet ka trajnime të tilla,
por nga një trajnim ai vlerësohet, ai mund të ketë rritje të pagës, mund të ketë rritje profesionale. Pra çdo specializim për këtë, çdo specializim. Çdo specializim për, financiar, sipas dhe jo vetëm në vlerësim financiar, por edhe vlerësim profesional. Atë që ne atë të paktën atë që un kam marrë si shembull është Amerika dhe Anglia, që ka një kategorizim të infermierëve ose të mjekëve me specialitete ose me profilizime. Ne mbarojmë këtu një shkollë infermierie dhe mbarojmë atë infermier të përgjithshëm. Dhe pastaj ku këtë vend pune aty do shkojmë. Pra ne mund të mbarojmë për infermier të përgjithshëm, shkojmë pediatri. Tjetri mbaron dhe shkon në kirurgji ose në neurologji ose në reanimacion, por ndërkohë nuk është i specializuar për atë pavion. Dhe kur shkon aty ai përballet me një problematikë shumë të madhe, sepse nuk e njeh pavionin, nuk e njeh punën dhe nuk është privat, po, nuk e di specifikat. Nuk është i specializuar për atë profil. Mm-hmm. Dhe e rëndësishme është edhe atë që un duhet të bëhet paktën edhe në Shqipëri është profilizimi. Dhe është vendosja e personelit shëndetësor aty ku ai ka dëshirë. Për shembull, nëse kam dëshirë për animacion, do të ndjek specializimin e reanimacionit dhe në fund të shkollës un do të punësohem në reanimacion dhe jo në pediatri. Sepse un nuk jam i specializuar për pediatrin ose për fëmijët. Edhe elementi më i rëndësishëm që un mendoj që duhet të jetë në Shqipëri është nivelizimi ose profilizimi. Dhe çfarë ke qejf të bësh? Kam qejf të bëj, për shembull, të merrem vetëm me terapinë e pacientit. Shumë mirë. Dhe si një infermier i përgjithshëm, quhesh ndyshe edhe DP ose pra nurse general nurse ose quhen ndyshe edhe infermier i përgjithshëm që mund të merresh vetëm me pacientin caktuar. Ndërkohë që ti mund të ke specializime ose mund të rritesh nga ana profesionale, siç mund të kemi ne vendosur të ke një kateteri, vendosur të ke një sondë, aspirim etj, ti merr titull jashtë doctor nurse's practice, që thot doktor në një specializim infermieror. Dhe askush tjetër nuk mund të jetë ose nuk mund të të futet tek puna jote, sepse ti ke marrë specializimin për atë profil të caktuar. Dhe në momentin që do të ishte edhe kjo këtu e pranishme në Shqipëri dhe vlerësimi do të ishte sipas punës që do të bënte personi mjekësor, atëherë do të ishte një ndikim ose do të ishte një mas frenuese për këtë eksod që po largohen gjithmonë më shumë dhe çdo ditë më shumë pra infermier nga Shqipëria. Jam kurioztare, duke qenë se ti përmendë që shumë prej kolegëve të tu, të cilët keni përfunduar dhe studimet bashkë, janë larguar. Ti personalisht a ke parë këtë si mundësi dhe pse ndoshta ke zgjedhur të qëndrosh këtu? Po, kena si mundësi po, si mundësi madje edhe si dëshirë për të ikur, por është kjo pjesa e pjesës akademike. Unë pjesën akademike të dhënjes, të mësimdhënjes e kam pra me pasion dhe e di që edhe nëse do vete në Gjermani ose në Amerikë ose në Angli, nuk do të më jepet mundësia që unë të jem trajnuesi i personit mjekësor, sepse do duhen vite ose do duhen trajnime ose do duhen eksperjenca shumë të mëdha. Por në Shqipëri më kam mbajtur pjesa e familjes së para dhe e dyta pjesa e punëve që unë kam ndërtuar, siç është pjesa e kërkimit shkencor që ne kemi ndërtuar, por edhe pjesa e trajnimeve që ne japim në çdo qytet. Plus pasaj e fundit është edhe profesioni infermierit që ne ushtroj tek spitali i Korçës. Por janë këto dy arsyet më të forta që më kanë mbajtur në Shqipëri, sepse nëse s'do të kisha njërë prej tyre, atëherë me shumë mundësi do të bëja planet pra për të ikur. Kledi, çfarë do ju thojë studentëve të tu të cilët e zgjidhin profesionin e infermierisë vetëm me motivin për të larguar, pra atë që thamë si një pasaportë? Të falenderoj, Kristina, është pyetje shumë e bukur. Gjithmonë studentëve ju them që sidomos kur i kam studentëve vit parë, që në momentin që e zgjidhni infermierinë si diplomë ose si pasaportë që ju e keni quajtur për të shkuar në Gjermani ose jashtë shtetit, më mirë lereni fare dhe zgjidhni profesion tjetër. Sepse nuk do të merrni kënaqësi asnjëherë nga profesioni. Dhe shumë studentë që un kam bërë biseda të afërta, i kanë thënë që un nuk e kam qejf fare infermierin. Pra un nuk mund të bëj dot trajtimin e një pacienti ose nuk mund të jap dot mjekimet një pacient ose nuk mund të trajtoj dot nga ana mjekësore. Dhe vetëm e kam marrë si diplomë për të ikur jashtë. Dhe këtu i kam thënë për mendimin tim, nëse ke këtë definicion ose nëse ke këtë objektiv, më mirë lere fare. Lere fare si profesion, si shkollë, sepse janë vitet humbura kohë. Po. Në momentin që ti do të dalësh mbas 5 vjetëve ose mbas 4 vjetëve të studimeve, ti do dalësh me një dembelizëm për të shkuar në punë, ose do dalësh pa më një pak kënaqësi. Ty puna nuk ti kënaqësi nga kjo. Do të jetë për çdo ditë jetës. Po, për çdo ditë jetës. Madje kemi edhe kolegë timin që nuk kanë hyrë në infermieri nga dëshira e tyre, por nga dëshira e prindërve. Sepse i deshin prindrit të ishin
personalisht shëndetësor dhe nga dëshira prindërve kanë hyrë, por vinë me pretesë, vinë me demelizëm dhe nuk u jep krahasi puna. Për këtë arsye, duke marrë shkas nga kjo, i këshilloj dhe studentët e mi që në momentin që mund të kenë këtë ndikim, qoftë nga prindërit ose qoftë nga persona të tjerë, qoftë nga shoqëria, që bëj infermerin dhe hajde në Gjermani ose bëj infermerin për të pasur një profesion, më mirë zgjidh një profesion që nuk ka të bëjë me shëndetin e njerëzit, që të mos kesh përgjegjësi për shëndetin e personit, ose e thënë shkurt mos e marrësh në qafë shëndetin e tij, ose të mos e dëmtosh, dhe zgjidh një profesion tjetër dhe mund të shkosh shumë lehtë në Gjermani ose jashtë shtetit. Pak më parë ti përmendë disa mënyra se si mund të vlerësohet patjetër profesioni infermierit, edhe duke marrë shembuj nga vendet tjera shumë të zhvilluara, por në realitetin që ne jemi, ti personalisht duke qenë se ushtron këtë profesion, por edhe në rolin e diku që jep trajnime për kolegët e tu, çfarë mund të bëhet për ta mbështetur më shumë punën e infermierit dhe pse jo ndoshta edhe për të penguar këtë lloj eksodi që është duke ndodhur? Atë që theksoj, Kela, është parashvlerësimi. Parashvlerësimi pra për personin shëndetësor në përgjithësi, jo vetëm për infermierët. Vlerësimi do të ishte jo vetëm monetar, sepse mund të merret që unë do të jap kaq lekë deri në Shqipëri. Nuk e mendoj se është pra monetaria, ndërkohë është shumë e rëndësishme, por nuk është se është vendimtarja. Nuk është e vetmja. Nuk është e vetmja. Për mendimin tim nuk është vetëm vlerësimi. Këtë po e tregon edhe mënyra se si po ikin njerëzit, nuk është se po ikin vetëm për arsye financiare, do të thënë. Drejt. Nëse e shikojmë, po ka tendencë për të rritur pjesa e pagesës, por ndërkohë po rritet proporcionalisht edhe largimet nga Shqipëria. Pra kjo tregon që nuk është vetëm ana financiare, sepse edhe në vendet të cilat kërkojnë rekrutim të infermierëve, siç është Gjermania, Italia, Anglia tash në kohët e fundit, por edhe Amerika, nuk është se aty ka që shkon aty dhe merr një pagë maksimale ose merr pagën siç mund të paguhet amerikani ose gjermani. Askush nuk është fushë me lule. Po, askush nuk është fushë me lule, sepse në fillim do të shkosh si një ndihmës infermier ose një ndihmës mjek dhe më pas do të marrë specializimet ose qoftë edhe pagesa do të jetë e pakët e ulët. Por ajo që ndikon dhe ajo që ne na ngrohtë më tepër është vlerësimi. Që mua më kanë rasti të punoj në Shqipëri me një kompani të huaj, që ishte projekti TAP. Pra ishte projekti gallësillësit dhe vlerësimi aty ishte shumë herë më i lartë. Vlerësimi për profesionin tonë ishte shumë herë më i lartë, pozicioni që ne kishim, por edhe ndikimi që ne kishim tek të tjerët, por edhe ajo feedbacku që ne merrnim nga personat, qoftë nga të huajt. Pra, dhe atë diskutimi që po bëja me veten ishte se sa shumë na vlerësojmë ne të huajt dhe tonët ose personat. Ndoshta ne nuk vlerësojmë veten aq shumë. E drejtë, kjo ishte. Dhe pra, të huajt ishte ajo që ne na vlerësonin më tepër. Por ne nuk e vlerësojmë veten tonë. Dhe nuk na vlerësojnë vet antarët tonë ose vet komuniteti jonë nuk na vlerëson aq saç na vlerësonin të huajt. Dhe këtë mendoj se kjo është një nga pikat e forta që ne i eliminojmë pjesën e pagesës. Madje shkojmë deri aty sa disa kolegë të mi thonë, "Ore, vetëm kaq të marr, sa të marr në Shqipëri të marr, andaj vetëm mos jem në Shqipëri." Pra, mërzitja është nga mungesa e vlerësimit, mendoj se është një nga theksimet që ne duhet i bëjmë pra pjesës personalisht shëndetësor. Vlerësimi jo vetëm monetar, por vlerësimi profesionit, vlerësimi karakterit, vlerësimi sjelljes, pra vlerësimi i mirëpritjes dhe vlerësimi pra i largimit ose i mungesës së këtyre. Pra këto do të jenë, mendoj se pjesa e vlerësimit është më e rëndësishme më pas burokracitë, eliminimi burokracive ose qoftë edhe ndikimit, rritja e qoftë edhe pushimeve ose të paktën të ketë në një periudhë caktuar kohë, përveçse se është kjo një muaj në vit, por këtë një muaj nëse shpërndahet. Keni të punën me turne, po, është gjithmonë më e vështirë. Po, nëse shpërndahet pjesa e pushimeve do të ishte pjesa më e mirë për të bërë një riciklim ose për të bërë një rikuperim të aftësive për trajtuese të personit shëndetësor do të ishte gjë e mirë. Do ndikimi tjetër hapësirë muzikore dhe rikthehemi në studio për të ndalur tek diçka e fundit. Shumë e ashpër duket kjo me
flet, ti nuk je vet. Un luftoj për ty, dërsa ti riqet. Qëndroni në mua dhe vetëm besoni. Beteja së shtëndja, shtegimja thëmë zoti. Qëndroni në mua dhe më kërkoni. Zoti lufton për ju që besoni. Nga çdo anë, nga miku sulmon, i rrethua ndjenja, o pram ty besoj. Me zoti në krah, çdo armiku mund, kur të shohi në Zotin, të mundur do t'iki në shtatru. Qëndroni në mua dhe vetëm besoni. Beteja së shtëndja, shtejimja thëm soti. Qëndroni në mua dhe më kërkoni. Zoti lufton për ju që besoni. Qëndroni në mua dhe vetëm besoni. Beteja së shtëndja, shtejimja thonë zoti. Qëndroni në mua dhe më kërkoni. Zoti lufton për ju që besoni. Është e imja, është e imja, është e imja kjo vete. Nga dalë kemi mbritur në minutat e fundit të bisedës sonë me Klajdin, kemi folur gjatë për profesionin e infermierit në Shqipëri, duke prekur jo vetëm aspektin praktik nga puna juaj e përditshme Klajdi, por edhe duke u ndalur tek problematika, tek eksodi i infermierve vitet e fundit. Por, duke qenë se nesër është gjithashtu dita ndërkombëtare kushtuar infermierit, cili do të ishte një urim i joti për kolegët e tu? Faleminderit edhe një herë për ftesën dhe ju uroj shumë suksese për emisionin. Një urim i fundit për kolegët, por qoftë edhe për studentët, do të ishte për pjesën e durimit, sepse atë që po shikojmë ditët e fundit ose qoftë edhe vitet e fundit, është një dalje më e kualifikuar e personelit shëndetësor, por qoftë edhe studentët, cilat janë të abdetuar me treja dhe fundit, por janë edhe më flexibël tek pjesa e marrjes së dhënave. Dhe atë që do t'i uroja është më tepër për rritjen e pak durimit, që të rritin pak durimin dhe për edhe madje edhe përqendrimin, që të rezistojnë tek kjo eksod që po i kërcënohet. Dhe
bashkë me durimin do të vinë edhe mirësitë, sepse çdo gjë do të ndryshojë, nuk është se do të qëndrojnë gjithmonë gjatë e vitra. Mendoj se edhe për shumë për pak vite do të kemi një imitim, qoftë nga ana e vlerësimit, por qoftë edhe nga ana e ushtrimit të profesionit, si në vendet e tjera, dhe mendoj që të kenë sukses jo vetëm në shkollë, por edhe në punën e tyre. Ju uroj me gjithë zemër për 12 majin që të mos jetë një ditë ku ne do të përqendrohemi tek vlerësimi i personalit shëndetësor, por të jetë gjatë gjithë kohës dhe çdo vitëm tepër të rrisim performancën tonë dhe për të shërbyer sa më shumë pacientëve, por edhe për të na rikthyer edhe kjo në kënaqësinë e punës sonë. Gledit, falenderojmë vërtet shumë që ishe në ditën e sot me pjesë e programit Muzik Plus për ne dhe dëgjuesit tanë. Je gjithmonë mirë pritur, pse jo, për të dalur edhe tek temat e tjera cilat janë gjithmonë edhe më tepër aktuale dhe shqetësojnë pjesën më të madhe të njerëzve. Të urojmë gëzuar këtë ditë rëndësishme dhe suksese në punën tuaj me të vërtet të vështirë por të bukur. Faleminderit, Kilat, falenderoj përzemësisht për edhe për ftesën, por edhe për mënyrën se si kishe të organizuar pjesën e takimit sot. Faleminderit. Faleminderit Kristina, shumë faleminderit. Ndjekim në këto momente një tjetër hapësirë muzikore, vjen Biri i Ti nga Isli Islami. Të shpërin